patën 4 vjet kohë për të realizuar projektet të cilat i premtuan. Mirë po, kryetarët e komunave kosovare, 122 prej tyre, leqë që nuk i përfunduan, por as që i filluan. Në krye të listës me premtime realizimit të cilave nuk filloi fare, është Prishtina me 21 sosh. Si pas raportit të monitorimit nga Instituti GAP, deri në shtator në mandatin e tij të dytë, Shpend Ahmeti nuk arriti të ofroj kartelat Prishtina Kart e as ta bëj spitalin e Prishtinës. 19 projekte nuk i gëzoi as vitia, me qënë sa ato nuk u nisën ani pse Sokol Aliti ishte zotuar në zgjedhjet e 2017-ës. Më pak kohë se ky pati shpejtim bulliqi në Podujev që nuk i mbushi as një vjet mandat, pasi mori postin në zgjedhjet të jashtëzakonshme, andaj për 19 premtime nuk nisën fare implementimin. Por mandati nuk i doli Ardhjangjinit që të nisë punën me 17 projekte. Gjakova nuk u bë me parking nën toksora fër gjimnazit e as shkollat me kamera njësoj si që jashtë mbetën edhe një mori premtime shtjera. Një shifrore, premtimet për të cilat supunua fare i kanë komunat tjera. Në Fush Kosovë, Burim Berisha la pazore 7 premtime. Aqsa bashkëpartia ku i ti, zotimet nuk i nisi as Imri Ahmeti në Lipjan. Shtatëshi i parë shumisht edhe për Zenon Elezaj në Klinës, e 5 premtime nuk i mbajti Agronkuqi në Junik. Prizreni, Peja, Mitrovica e Gjilani që janë prej 4 komunave më të mëdha në vend, kanë vetëm nga 2 zotime punat të cilave nuk statoj, e njësoj qëndron edhe Kamenica, Malisheva, Deçani e Vushtria. Nga një premtim, imbeti Ferizajt, Drenasit, Obiliqit e Soarekës. Ndërkaq, implementimin e të gjitha premtimeve të bëra në fushate nisën kryetarët e Dragashit, Hanit e Lezit, Istogut, Kaçanikut, Rauvesit e Shtimës.